Mas pari, Eli, Elvisi, atë pëlqej muzika hyrëse? O, shumë mirë. Je gjithë mund, pëlqen këto old school-at? E të këtërshëm? Eli, fajmë diri shumë që i erdhe në programin e mëngjezit. Fajmë diri, ju. Ako nga të regon pak për vetën, kush je, të kje, prej nga vjen? Unë jam Elvis Delijaj, emrin artistik e kam Eli Gango, vi prej Kline, e jam këngëtar, që 4 vjetë, kër i kompozë dhe gjetë, ja këm njësë me hinë taman muzikë, shumë me shku në studio, me kënu e me qitë muzika. Po, kjo është videospoti jëtë i parë. Kjo është Konga 5, po e para me spëtë. E para me spëtë. Pse u desh me pritë në shta dejte Konga 5 me qitë me spëtë? Po, ta shu duhë njëherë me vlejza, pëdinë pak e qështu dësene, dejnë sa më rinjë të një level, të përmisu, ta shë e puna me qitë me spëtë. Po du me të pytë rëthasoj se qështë ka pritë ty shëshnia. 4 vjetë me qërë muzikë, zdo vjetë ka një kongë, të pestën vitën e pestë, edhe qëfar kënaqësia është kur ti dëgjojnë kongë gjenerata jote? Kur e pa ta qitë muzikën, si pa ta kalëzu, hisë që ti me kënu, të ishë një ati nuk në apetin, të në shi kur e pa të në po, pa të në që ditë pak, në gojnë ka i herë që shtu nërmali. Si shëshni, mirë shkanë. A, ti kënojnë kongë të dua shokët edhe shokësit? Po, po. A i zemë kështu, zgabim, të në ashtar, ka një herë të ti kënu? Do, është amë. Po, të rëgëma pak, Klina nuk është që ka repera shumë? Apo jo? Ska shumë, ka, po. A i e te qaj që kemi thuj okullin, saj për këta ti teritorit? Normal. Kime vazhdu me kongë tjera? Kame vazhdu. Ku shukon frimzimi jëtë maj madhë, dheri tash, që t'ka shty në krejtë këtë... Normal, familjarë, po ma shumë t'i prindit e mi. Që, po bëse jetë edhe i falenderojnë? Falenderojnë. Ku e ki realizu, kush t'a ka realizu këtë videospotin të cilin për shumë këtë? Ta Olant Muqa ma ka realizu, ku shku e ku më bo kongën, edhe kongën, Adin, u e mështë edhe producent, edhe më ka bëhë spotin. Spotin. Po, tekstet a i shkryun vetë? Tekstet i shkryun vetë. Apo, sa shtirë më shkryjt këngë hip-hop? Ta, shqyre, më mjerë muzikë, për shumë dhe vjeqën, që 4 vjeqët mjena, kjo punë së sen për më. Kjo punë së shkryjt? Për më shkryjt të një tekst. O, shumë e litë. Ku i shkruun? I shkruun në fletore, i shkruun në telefon? Në telefon. Edhe ku të vjen? Në qëfar periude kohore të vjen ashtë ta një farë frimzimi? Po ta është për shamull, kur jam në ku të lirë, apetin, në shenë që s'kam për shamull, s'kam e bo, shkoj për shamull në dhumë, ose edhe më vjen frimzimi e baj një tekst. Po, kjo qika, është famna jute, asë është? Ja, ja, vëzë spët. Vëzë spët. Po besej që është një spët, që ka fletë konga? Po ta është se ti është e konë helë, o ma pëdin, i ko qërë, se unë e përshamë kërë e këmë qitë kongën e porë, me 505, përshamë, adin, Mercedes 505, përshamë, thujnë, ti s'ki Mercedes, normal, unë e s'kam, po ti kush që e konë Mercedes, a pëdin, a janë shënë muzikën Mercedes dë vetin, so muzika për shatë kjerë. E unë e këmë bo, për shemë, kjo sonë që më kanë du mune i sen, me ki kanë nga helëm ose di shka, për këmë bo, për shemë, për tjetër kanë, adin e ngënë, që të senë. Nuk është... Qita e ka muzika, nuk e ka për shemë që i ki t'i vetë, stash, unë e jam pak i mosës ma t'vogel, adin unë s'moj me dojt, ashtë aty... Me kënu për femna, me kënu për këto, për kje, me sësa alo lenë se ki... Për femna unë e moj me kënu, po... Ta shte, po besoj që ka një rritjet në interesimit, kështë, ha? Apo të tirën, apo qëj mesajë? Ka bak shumë. Që ka pëthojnë shpis? Ha? Te lojmë një në tjetër, anë. E lojmë herën tjetër. Po besoj që jetu përgati në i album, ose diqka, i ashkru shumë, do me thonë, a ki tekste endet pa publikume? Po, kam e bon shash një bashkëpunim, me një reper, ato e kam të zak, White Boy e ko emrin, emrin artistik, do të përgjit me bondi shka
Me ta. Kush është prej reperave ton, hip-hop artistave ton që të pëlqen mas shumë ti, edhe të hujt, kush jenë ata? Ta zhvallojnë, së më bimë menë pak që të në emision, a vedin, po Gjiko ne këmë përmenë, për përmenë edhe tash. Gjiko të pëlqenë? Po. Kresha, Estimi? A, Kresha normal. Kresha normal. Po ata ma pak ma të vjetër që një ashtë atë regut, në ashtë e nërë. Bimbima. Bimbima. Bimbima, kef të arru se këmë përmenë edhe në Kongë Bimbimin. E, ki përmenë në Kongë? Oke, Bimi, qëka të pëlqenë të Bimi? Po i normal, a i plët këmëtori, a shkru në tekstet, aty dijet edhe shumë reper i furt. Kime qëndru edhe gjatë në këtë tregun e hip-hopit? Po. Premton edhe shumë kongë tjera? A ki mordu në studio kur të bush i famë shumë? Po, mërë. A? A, si marrë. Falënderit shumë që ishe pjesë e programit Mëngjes.